Mos u trishto, Allahu është me ty. Nëse je ndier i zhgënjyer nga shoqëria, mos u dorëzo. Njerëzit mund të tradhtojnë, por Allahu kurrë. Ai sheh dhimbjen tënde, e njeh pastërtinë e zemrës tënde dhe ka përgatitur diçka shumë më të mirë për ty. Ndonjëherë, largimi i njerëzve është mëshirë. Allahu të pastron rrugën për miq që të afrojnë më shumë tek Ai, jo që të të largojnë prej Tij. Mos harro, kush i mbështetet Allahut, Ai i mjafton. Kuran 65:3. Ji i duruar, ji i fortë, ji me Zotin. Aty do gjesh paqen që bota nuk mund ta japë.